Kryeministri Edi Rama ka refuzuar kërkesën për interpelancë të bërë nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, lidhur me akuzat se vëllai i tij, Olsi Rama, mbante lidhje me trafikantët e kokainës. Teksa i konsideron hipoteza halucinante këto akuza, Rama thekson se duhet të priten hetimet e SPAK për të zbardhur plotësisht çështjen. Rikujtoj këtu se ç'është në dorën e SPAK-ut për çfarëdo qoftë e për këdo qoftë, aq më tepër për Tim Vëlla, nuk është dot në gjuhën time dhe nga ana tjetër, një interpelancë parlamentare ku gënjeshtra e thëm publikisht kthehet në pyetje për subjektin e tyre. Nuk është gjukundi në përputhje as me detyrën, as me shkallën time të tolerancës ndaj ultësisë njerëzore, shkruan kryeministri në rrjetet sociale. Interpelanca urgjente e Gazmend Bardhit është kërkuar për seancën e të njëjtës më 4 prill dhe kërkesa tashmë është depozituar në kuvend.